Po shpresojmë që me bo ma të mirën të gjithë, edhe me pas vazhdimësi. Mirëpo kjo nuk varet nga unë. Teksa kalojmë te telefonata e parë për sonte, mirëmbrëma, përshëndetje, kujt i themi? Tash dalmi, po. Përshëndetje, kush po na telefonon? Përshëndetje, Gëzimi nga Vushtrria. Po, Gëzim, për kënd është pyetja në panel? Pyetja është për ma të madhin e Vushtrrisë dihet për Armend Dallkën. Po? A ka naj sen t're në Vushtrri apo çka po ndodh në Vushtrri? Për sezonin, për Superligë. Shkruan privat për këto. Faleminderit shumë për pyetjen. Edhe fanellën e paska të Vushtrrisë. Po pyetjen Armend Dallkën, jo atina që po ndërhyjnë. Edhe për çdo Faruk Statosin, është analist numër 1. A cili është numër 1 Lecia Statovci se nuk dëgjova, cili është numër 1? Numër 1 Faruk Statoci. A, okej. Mirë, gjithsesi edhe Leci po të përshëndet. Po, po Dallku, nëse don m'u përgjigj nuk e ki me patjetër. Jo, po pa diskutim, Gëzimin e përshëndes se është një tifoz jashtëzakonshëm i yni, gjithmonë na suporton si stafin, si ekipin, si gjithë qytetin. Jemi në pritje dhe më këtë javë se çka do të bëhet me vazhdimësinë e klubit futbollistik Vushtrria, po shpresojmë që me bo ma të mirën të gjithë, edhe me pas vazhdimësi. Mirëpo, kjo nuk varet nga unë. Mirë, derisa presim telefonatën tjetër, Lec te kjo Donald Trump Infantino, një ndërhyrje presidentit amerikan që revoltoi pak Evropën, sidomos UEFA, në cila ishte direkte si asnjëherë me parë ndaj FIFA-s. Shiko, këto vendimet, kartoni i kuq, i verdhë, i kuq, i bardhë, që janë këto, këto do t'i marrë institucionet përkatëse për sport. Janë referat, komisionet e ndryshme, nuk do të më përzi politika, jo heqe kartonin, jo mos e heq kartonin. Sepse atëherë ndershmëria e garës nuk ruhet. Gara do me konë për gjithë e njëjtë. Këtu i bjen që gjithë thonë politika s'ka vend sport, këtu i bjen që është përzi politika. Pra një precedent që nuk është parë ma herët po, pra, kjo gjatë një turneu. Kjo është kum bisedu me Infantinon. S'un shumë me bisedu të me Infantinon, bisedon, po jo për kartonin. Sepse janë organet, janë organet kompetente kush a? Bisedon vëllai, ai që më Po bre, po, po janë organet kompetente, na po flasim për sport, në sport që funksionon. A janë këtu është fjala te Trumpi. Se ka marrë Trumpi. Po veç ky ka ndiku, Armend me hik. Gjithçka është e pranueshme. S'ka kole, Infantino e ka dhënë një intervistë. Jo, mos flasim më për komisionet me presidentët e shteteve të ndryshme, nuk flas vetëm me Trumpin. Po. Do të një besu S'ka ndershmëri të garës, atëherë komisionet, komisionet janë kot, bro. Kot se ndërhyn dikush i madh, ta prish punën ty në komision atje, janë rregullat, janë vendimet, janë ato të shkrume. Nuk mbledhet ashtu komisioni. Është vendimi, është rregulla edhe graje. Kartoni i kuq është kartoni i kuq. Në qoftë se referohemi ashtu është deshtë edhe Messi me dalë me të kuqe, ndeshjen e parë, i kujtohet. Të kish marrë të kuqen ish dalë.